besoj sot jemi këtu që ta ngrejmë shqetësim e zhvonë edhe njëherë për çështjen e qytetarëve të Maqedonisë, të cilëve ju merret të drejta e votës. Patjetër të rikthehen në listën votuesit të fshirë padrejtësisht. Duke ndjekur me kujdes situatën e krijuar pas publikimit të listës zgjedhore, loja të votuesve fiktiv, mbrëmtë mblodh Kryesia Qendrore e Lëvizjes BESA, diskutoi për këtë gjendje dhe konstatoi: lista e publikuar, loja e votuesve fantom ose fiktiv, është shkelje flagrante e Kushtetutës së Republikës së Maqedonisë, por edhe gjithë konventave për të drejtën e secilit qytetar për të zgjedhur dhe për të qenë i zgjedhur. Nga analizat që kemi bërë në qendrën analitike, na rezulton se në artisë shumica dërmuese mbi 90% janë qytetarë shqiptar të Maqedonisë dhe në këtë lexojmë tendencën e KSZ-s dhe të partive që miratuan marrëveshjen e Përzhinës, që shqiptarët të paraqiten si faktor antidemokratik dhe shkaktar të krizës politike. Kjo listë, përveç që është raciste, ka edhe tjetra mira argumente të përveçshëm se është krejt tendencioze. Analiza jonë flet se shumica dërmuese e votuesve të asaj liste le që nuk kanë bërë dalje të shpeshta dhe të gjata nga Maqedonia, por ka plot që me vite të tëra nuk kanë dalë nga ky shtet. Cinizmi më i madh është kur shumë personalitete publike dhe ish antar të komisioneve zgjedhore të zgjedhjeve të vitit 2014 tashmë janë gjetur në këtë listë. Për neve është shqetësues fakti që nga analizat tona del se shumica e votuesve shqiptar të vendosur në atë listë janë votues me deklarime publike opozitare, që na bën të dyshojmë se këtu ka gisht Partia Shqiptare në pushtet, që kështu dëshiron të përjashtojë votën kundër saj në zgjedhjet e ardhshme. Pasi që kemi konstatuar se kjo listë e ka filluar edhe më krizën, e ka asgjësuar plotësisht besimin në procesin votues dhe ka shkaktuar dëme që vështirë që do të riparohen në këtë proces, Kryesia Qendrore e Lëvizjes BESA vendosi që të ngrejë procedurë para gjykatës kushtetuese që të vlerësojë vendimin e KSZ-s për mohimin e së drejtës së votës të 39.502 votuesve një herazi shtetas të Maqedonisë. Ti drejtohet me parashtresë avokatit të popullit që ky institucion të reagojë për diskriminimin që u bë qytetarëve të Maqedonisë, duke u mohuar të drejtën e votës dhe duke i detyruar ta rikonfirmojnë veten se nuk janë fantom apo fiktiv. Ti drejtohet me kërkesë zyrtare KSZ-s për të kërkuar shpjegime se cila ka qenë metodologjia që i kanë nxjerrë në listën për t'u fshirë 39.502 votuesve dhe si ka qelluar që shumica dërmuese e tyre të jenë shqiptarë. Kjo dërgohet letër kryetarëve të 4 partive pjesëmarrëse në nënshkrimin e marrëveshjes së Përzhinës, që t'ju kërkohet shpjegim se si janë marrë vesh për pastrimin e listës zgjedhore. Gjithashtu, atyre do t'ju tërhiqet vërejtja se kjo mënyrë raciste e përfilimit të listave zgjedhore le që nuk shkon në dobi të demokratizimit të vendit dhe nuk përçon mesazh për përqafim të vlerave evropiane, por se ky moment dëshmon pikërisht të kundërtën. Se ata nuk e kanë tërë demokraci, drejtësi, barazim, madje as integrimin, por e kanë vetëm një hall pushteti. Kjo dërgohet letër ambasadorëve të SHBA-s, BE-s, Britanisë së Madhe, Italisë, Francës dhe Gjermanisë, si kontribues dhe lehtësues për arritjen e kësaj marrëveshje, në të cilën do t'ju shpjegohet se ajo marrëveshje dhe kjo mënyrë pastrimit të listës në vend që të prodhojnë demokraci dhe mirëbesim, do të prodhojnë racizëm dhe ksenofobi. Kjo dërgohet letër organizatave OSBE, ODIHR, si dhe Human Rights Watch, Transparency International dhe Komitetit e Helsingut, që të alarmojnë fakti diskriminimit që është krijuar me këtë listë zgjedhore dhe të ngrihet shqetësimi për manipulimin e madh zgjedhor që synojnë të prodhojnë këto parti të KSZ. Aktivistët e BES-s ta kontaktojnë secilin votues të asaj liste
dhe t'ja dorëzojnë një fletush me udhëzime se si të rikthehet në listën e votimit, por edhe t'i ndihmojnë që ai ta realizojë këtë detyrë. Duke qenë të bindur se kjo që ndodh në Maqedoni ka të i kaluar dhe kufit e diktaturës dhe se nuk mund të flasim më për demokraci, lëvizja Besa deklaron se nëse edhe pas gjithë këtij angazhimi, ata votues nuk përfshihen në listën zgjedhore dhe nuk u njihet e drejta e votës, ki përveç që do të jetë një lajm i keq për demokracinë e Maqedonisë, do të jetë shenjë se e ardhmja e këtij vendi përsëri do të vjet në pikpyetje. Ne jemi të gatshëm ta përdorim secilin mjet që ta mbrojmë votën e secilit qytetar të Maqedonisë dhe për këtë nuk bëjmë kurrë kompromisi. Nëse dikush mendon se fshin votues si ka ëndja, ta di se do të ketë përpara shqiptarin në përkëmbur, andaj le t'ja mendoj mirë se çfarë zgjedhje mund të organizoj nëse 30.000 qytetarë dalin votojnë në rrugët e shtetit. Ju falenderoj.